Ce bro, ce? Stai alt. Îl cont, te pleacă cu... Deca. Haide cu noi, haide cu noi. Pe ce la niaki, pe bune, pe bune. Abună și mă smuc. Tutar pușă, tutar pușă. Bravo! Hejo, ku jeni me qarti, mirë se erdhët prap me një video këtë. Jëm bashkë me Nojen. Edhe jëm ka dojmë me bu një challenge djemë që na keni thonë që e kem kryp me pan. Do më me pan në konë me sukses. E kena bo ma sporti me pan. Edhe me crossbow, qërë, direct në crossbow, bro. A ti qa bëjsh qatë të dy për në... Kërë bëjshim challenge-in? Elone gjitha crossbow. Ku para me ndoj? Tash nuk e gjojnë për shotgunin. Të më dhonë, djemë kena apo bo challenge me shotgun. Unë e veç shotgunin e gjitha. To, AK në heku, në? Dhe veç me shotgun. Ju ka pëlqy në ekstrem shumë edhe juve që ajo. Tash, në komente keni thonë me shotgun, me shotgun. Edhe pëdoj me bo me shotgun. Tash, jo në kësër në këtë video, edhe Deneri ka një komenta abdin me qka po keni qef më bo në challenge. Do mund, kena me bo me shotgun tani qat keni qef jo, na kena më nul e kena me bo abdin challenge. Dhe që, tash te kallim e në mina me shotgun. Veç gjithti në luj. Bro, me qfa shotgun avi ka të më lujt? A ka bot që ato ja? Bubu, hajde qoja kryt. E gjitin e luj. Kësha lujt me qëta dy bro. Po jo, unë përdu mu lujt me qëta dhe me ato të shpejtin bro. Se këtë du mëjta, që shëkaj? A unë musha me gjitha si... Po në pas. Qëfare, dhe bëse përdu mu lujt e ja? A, dhe bëse... Qështë të kitë dy plëmsh? I got supplies! Ja, kam, a, kjo e për naun që jetë këtë saka. A, valaj, kjo, qashtë e keqja provit se i ka dy pluma, se kështu valaj supera. Shotgun shumë i futër. He, më sarrojmë smuka me morë se na dohën, shumë. Aha, a pove me pane me crossbow kërë ljojtë e ma ditë, sa shumë na u ka ndashtë, në ekstrem. U ka ndashtë. Një të lëshova. Hajde, e të sikëm, hajde po ikëm. A ki i vest e pancër? Me 5 pluma i futë. A, dhe kjo është shumë i fort, në ekstrem. Qa unë e dy qësi i kam? Ja, unë e kam një qësi me 5 pluma, një... Që flare, bro? A, jë bojnë push. Valla, pjo him, shtina. Ku pa ka, të ka. Që e njeri e kej. E më forë, unë e... Na jo shkojnë push me shotgun. A te e gjyta? A te qa ka bro? MK, një qim plëmsh. Unë e për pres njeri qdo bro si të më vjen t'ja qaj kryt shotgun. Që që përshon i bat? O mërë të... Hajdeni. Hajdeni me push, ej. Hajde me more flare-in. Hajde me more flare-in, as done.
O kikirik. Mas, bro, mas. Noi. Bro. Qiko ka hip majmune. A, më ka met ki glitchi ki zoni. Më ka met ki rrujma o bro. Kisho hipa të bish. Ku është koleg? O që që të Ja, këtë është dryk. Eta. Zdi që shohu i. Mësë shka, mësë shka, koleg, mo, mo, mo. Jewel near skin in bro. Te shkoll te ki. Ja bro, mu ka hek ja. Koleg Koleg o nalt këtë në, për min të rol s'kej O të t'po, mos i del Pret se pështolla, koleg Lig, një unë në qek i një ka, ki bon finesh? Ja, e finesh o kom bro, se shkon me ta heq Pua? Jo, vallaj, se shkon me ta heq E heka ato direkt, a i vish më mdoj mu me shotgun është merë Po që to e kem problemo bro, që to e kem problem me hek Aha, që ke... A i dhe po, kjerë e kryt, a da, ku ku kisha posën kur, se kisha marron Bro, a di qa mu i mi bokti? Pret, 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 më feha të boti ma. Pret pak, rre që të, rre për ma. Ja, ja. Ta shë pushim na, ta shë pushim na. Vec, smakja, o bro. O se ha, o bro. O, mos i tani ashtë O, lua Por zote E heka Të kisha ljohë dhe dhe fakt kishe dek për rrime O, ka gjujt dikosh, ka gjujt dikosh smoke One, one, one Apo? Kolege, që përrojmë qaj qatë Ja, që shu hyp, nuk e di bro, pra ndo, kjo ljo pa një qim plim shka pasën e shka e heko shu t'gan Që shke fluturua bro, se ki i din Hadi shkojmë të dropi me ljohaj Mark the location Kolek, si Spider-Man të më kryo, azi Kushe ka gjuj qdo? Ah, hajde O, lak, valla, bro Që më s'përshen e kjatë?
Së të shë bro kom ju nalë. U mu që sërgoni. Ku mëra? Qërë atje këli. Watch out. Që po vëllaj. Hajde afrohëm, hajde. Pas ka njerës, pas ka njerës. Shkajo, shkajo. Hajde për mi shpi janë në ordo. Aha. Qikua, qikua. Mark the location. Ok, ok. Pita mes, mes. Cuco. U glis, bro. A ki po këtë këtë cempi nolti që s'livrit ka jerë. Nuk i livrit ke lupës. A dhe besa e kom gjumë të di që so më. M4, up, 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 up. Mo, mësë është për ta kjerë të lirë. Ja, ja, kjerën, ja, ta ma puna kjerën. Këtë, bro. Ku s'pas ka benzin, ma i mundi. Këtër, bro, a ka benzin me veti? Jua. Uuuu, na pas ka fike. E qa bëshin këta në kjerë, bro, vua? Qa benzin, gjitha? Vua, gjitha. Bo, valoj. Që, bro, mere pancin. Bo, valoj, si ninja. Ej, na ndër kanë me na po, a? Po kam, po më pancire të? Qërë më s'ka në drap, thash? Ja, ja, ka që pas. Bro, ishim shku të kjo. Për më këcuja pet, s'mit i zonë, koka. Qërë të të më pas jarës? A s'ka e si po? Pura, po, po. Pura. Ka njerë. Pesha, pesha, pesha. Ruj, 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 ruj. Dhe t'na vipësh. Mas, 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 bro! Rui edhe pej mosit, bro! Rui, rui, rui se pe anë snipe! Mark the location. Dhe përdori që të me t'ket, bro. Nga kap snipe, majmuni! A ki jasi për me gjujtë s'ka nërë jo, a? I kështim shku përsh, valashti. Na ka s'kom. A, na ka s'kom. I farmaj nëmi. Tash, tash e shkuim, bro. Të nëzojmë rostin s'ars. U ku kej qil janë që ta. O, kolik, qëta për maskën më në mi. Pasha, o, qërë, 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 kolik. Hajde, kolik, hajde, hajde si ju afroa, kolik. Ruju! Ik, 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 ik! Mrova, mrova! Por zota! Pura! Gjuje një skanar! Në ka gjuje skanerin! Gjuje, gjuje skanerin, bro! Pa jo ma, i thasho bro, i ha me shotgun. I ha me shotgun o bro. Ej, unë e interesant, shumë mirë që shtë pëje, sa dim përshka. Te, me si s'po ban kill, ka më të ti të bon video. Po te, i marro në bro. Bro, mu isha me myt që ata bume, njëherë e gjyta më lëtovi në abita, keshka e kalli. Po thasht të qes jasht nga bëm push. A pëtin, se më nga parë dytë për herë, bro, nga këshin qa. Vishë një ka një, gjizhi i zi. A dhe këtë cej me dhe njerë?
Ha! Jo, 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 jo. Watch out! Por zota! Ba, por fak, po vëdoj më të qipu. Ja, s'ka kë, s'ka tjetër ka. Ja që aty, ja kërka eq. Ju këthejmë bron shpe. Prit, më s'kseni, ja, prit. Ju e mirë, ta përtile si bokën. Vala bro. Që bro, që? Mark the location. Qëtë janë? Për kohë këtë blakën Deka Deka Hajde noj në zara. Veç edhe një eki, të guri. A më nëshë ma smuk. Të tartë pusha. Mark the location. Tët! Noi bine! Bravo! Easy! GG! Që kjo ke? Qajo bro? O, ju nolja kesho bro? Ju dashmi ju nolja në ngojt e këtë fundi. Që ka që ke për videot, jam amarmeja që kom ju pëlqy. Noja më fund në zeri pak për situate, po super ke 10 kills a plus. Ma marrë me që kam ju pëlqy kejtve, e le lenin koment kejt qëfar që lenjë apu keni qefë më bo bashkë me Nainin. Me shotgunna, me panna dhe me crossbow e kem kry, kështu që lenin koment kejt me qka po dani tjetër. Shihemi dani tjetër, qau e keni.